atë dit kur do të thonë ata pa besimtar pasit futën në gjehne e të tërhiqen zhagazin e gjehne të kallebu vëgjuhuhum rëtullohen ftyrat e tyne rëtullohen këptim të pari bje sikur se pulin kër e merë e sjellë herën këtë anë herën këtë anë apo mishin e në skarë në zjarë e gjehne blitë tërhiqen zhagazin në gjehne me fëtyrat e tyne dhe rëtullohen andej dhe këndej në mënyrë që ta shiojnë dënimin njëjtën kohë në të gjitha mënyrat dhe gjitha pjesë të trupit. E i ka cekur fëtyrat, anë pse dënimin e shiojnë dhe vuajnë me kregjim tyrë të trupit, sepse fëtyrat e tyre janë shkaku motori kryesor, që me to kanë bërë dëmë, kanë bërë kufër dhe shirkë, kanë rënduar Allahun, e kanë rënduar pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Në fytyrë është mendja, në fytyrë janë sytë, janë gjimtyrët, në fytyrë janë gojët e tyrë me të cilat kanë folur, kanë bo kufër dhe shirkë, e kanë rënduar Allahun, e kanë rënduar Resulullahin sallallahu aleyhi wa sallam, i kanë rënduar besimtarët, u kanë bërë zullum njerëzve më shumë sësa me gjimtyrët e tjera. Andaj kanë meritu dhe meritojnë që këtu gjymtyrë më dënu më shumë se sa gjymtyrët e tjera dhe mi përmend me vequ me dënim, anë pse dënimin nuk e kanë më të lehtë asë gjymtyrët e tjera të trupit. Në këtë dënja njeri u instiktivisht, kur t'i vijen dë një dënim, i qarë të qofë në këkosht të zjarë, mundohet më mbrojtë, veçantine se i vijet drejt fytyrës, instiktivisht. Por në botën tjetër në gjehnem në hun të mbrohen. Sepse janë të prangosur, të lidhur me pranga. E tërhiqen zhagazin në gjehnem, pas të e rëtullohen në gjehnem. La ilaha illallah. E thuhet qëllimi rëtullimit të fytyrave të tyre në gjehnem, si që cikë, kur të biju dhe të tjerë, është rëtullimi dhe ndryshimi i ngjyrave të fytyrës, përvujtjeve dhe dënimit të ranë që përjetoj. Për dënimit të ranë të gjehnemit, herë o nëzije në fytyrat e gjehnem live, e herë o zverë dhe në fytyrat e tyre. Më rëndësi, rëtullohën ata në gjehnem, digjen dhe piqen, e vuajnë dënimin edhe më shumë dhe të përherëshëm. Dhe në këtë kohë, ata pëndohen. Jënë pëndohen dhe më herët, por e përserisi pëndimin e tyne. Dhe ja së farëthonë. Jë kulunë, Ja lejtëna e ta'na Allahu, e ta'na Rasulë. Ah, të mirët, na të mirët. Sikur se ta kishëm besuar Zotin Hak, sikur se ta kishëm besuar pejgamberin Hak, sikur se ta kishëm diko rrugën e Allahut dhe rrugën e Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Tani, për i bjen me, van, te për von, të mirët ata të mirët për shpirtin e vetë. Të mirët ata të mirët për shpirtin e vetë. Ja lejtëna, ah, të mirët na të mirët. E ta'na Allahë, e ta'na Rasula. Se kërse ta kishim dëgjuar Allahun dhe pejgamberin e tina sallallahu aleyhi wa sallam. Ata jenë pëndua dhe parasime në gjehnem. Pa besimtarët pëndohen me momentin kur balafaqohen me melanqen e vdekjes.
Kur që vi agonia vdekjes, pa besimtar, pëndohen në varrë, për si kërin punë. Pa besimtarët pëndohen ditën kur dalin para të madhe të Allah e ta shohin dënimin e ranë të asaj ditët e madhe për si kërin punë. Pa besimtarët pëndohen dhe mrenda në gjehnem duke shijuar dënimin si që është rasti këto për prapë si kërin punë asë gjë. Ka thonë Allah Azza wa Jalla për ilustrim në surët il Muminun, Hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Derisa ti vijë ndonjërit prej tyre, ndonjërit prej tyre pa besimtarve vdekja. Me laçja vdekjes, agonia vdekjes, ta shoh me laçja. Qal fato zat ktha. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Këthem o Zëtë, mësë më mërë shpirti. Këthem edhe në herë në jetë, në mënyrë që ta kompenzoj, atë që kam lënë mangu. Krejtë këtë jetë, këtë e kalova, tash e kuptova, e këthem o Zëtë i jam, që të bëjtë vipra të mira. Jo, pasha Zëtë të ju. Dhe ka thonë Allahu në surët të Furqan, Jo me ja'uddo dhalimu ala jedejhi, jo kulu ja lejtenit të khadhtu me rrasuli se bila, ja uajleta, lejteni lem et të khidhë fulanën khalila. Ditën e kiametit, thëtë zulum qari është pa besimtari, i kafshën, dur të veta, dënë mi hangër, pej mërësi, stresit, pej frigë, pej të mërët, pej dënimi të ranë që është të përjetu dhe që është të po, endë pa e shiju dënimin e vërtet. Ja lejteni të khaltë ma rësulli se bilë. Ah, mirë janë. Ah, mirë janë. Sikur se ta kisha ndikur, rrugën e pej kam përët. Ja uajle ta. Lejteni le me të khidhë fulanën khalila, ah mirë jonë, sikur se filanën më stakë shabër, mik e shak e jara. Po e ka va, dhe ti e ka pa shere, pra pëndohen pa besimtarët. Edhe këtu i madhi Allah pa të regan se këta pëndohen. Dhe thonë, ja lejtena ata'na Allahe wa ata'na Rasula. Të mirët ne, se kërse ta këshëm dëgjuar, besuar, Allahu dhe pejgamberin e tij sallallahu aleyhi wa sallam.